Atin ma haj edhe, a di, tani ma mirë knaqet njeri. Okej, qëtu kena crowbar, do të me thy këtë paketën me diçka. Këtu e kena coins për tiketa. Aha, tiket për në koncert Justin Bieberit, a? Jo, oh, fa bëdo. Ah, tiket për tren, mër. S'po boj, ka se. Ah, do të. I need a coin. Ah, do të me shti një pare me qëtë pare të ku janë me këta. 1 milion kronor, ah, krona kokën, ah. E developer, e pronarit të lojës, okej? Që të po po, oh, bre, që kjo kurva bord, bre, që s'po shkon dit pa e shoj që to po muj kam mu fshi, ha? Ku be që kjo Slendrina, o. Që Slendrina në Shqipe duhet me zhduk me që teddy bear, që ajo ariu, ati që kukull, që ato duhet me marrë edhe me vendos tek djepi saj, ati. Edhe tani zhdukët aja, të me thonë që tu është treni, ha? Që tu, something is blocking from, diçka o tu e majt pi mbrenda që s'po muj me hap. Qa më ky valak? Oh, shit! Oh, qa ka mërë ky? Mos tuj që pe thirë gjyshën, a? Jo, mërë ky nashta është vesh për me më përshëndet që ku morë. Qa ka? Nal, a, ka naj pull ku me nal? A nalet mërë? Cricket Continental. Që? O, s'po nalet, o burë ky. O, të dytë kokën? O, fuse. Okej. O i këse të vetë gjyshja. O, po. To play hide and seek. Fucking bitch. Jo, s'po du me lujt me ty hide and seek une. Qu mërë no zilën ku e kanë. Ta marrë qëtë fuse-in. A? O, veç pak. Për që na vyn ky fuse-i? A, për të gjeneratori atë lartë. Veç pak, shipe ty tërgaj që nashta që to gjonat, që ju nashta pyetni ku pi di. Shipe është e dini ju se këtë lojën e kum lujt atëherë, edhe i di se ku shkojnë. Mirë, po për të treni nuk di qa duhet. Oh, oh. Oh, që tu ajo.